Për shëndetje mi shtë dashur, mirë se vini në lupën e në të vëz, do të ndalim i sot e këmardhënja me Kosovës dhe Serbis në gjarive që kanë shënjuar gjithë këtë javë. Parlamenti Europian ka miratuar rezolutën për Kosovën, ku ka dënuar ashpër uh, sulmin dhe i policis në Bajnsk. Ndjekim një insert të shkurtër që në njëme detajet. Dënojmë një në mënyrë më të fuqishme të mundshme sulmin që qarë terrorist në e pjestarve të policis Kosovës, nga ana e paramilitarve mirë të organizuar serb në Bajnsk në veri Kosovës, thuet në tekstin e rezolutës, në të cilën u bën ftesë të gjitha shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, që deri më tani nuk e kanë dënuar këtë sulm ta bëjnë një gjë të, të tillë. Përmes rezolutës së PES u bëhet thirrje Kosovës dhe Serbisë që si të veprojnë në ulën e tensioneve, të përmbahen nga retorika apo veprimet që mund të rrisin tensione dhe të veprojnë në zbardhje të gjitha fakteve lidhur me sulmin në Bajsk. Bëjmë ftesë që Bashkimi Evropian të mbështesë hetimet nga ana e autoriteteve të Kosovës për fshirjen e mbështetjes në misionin të BE-s në Kosovë për sundim të ligjit EULEX, duke nënvizuar vizuar rëndësin që kryesit e këtyre sulmeve të mbajnë përgjegjës dhe të përbalen me drejtsin pavonesa. Fton autoritetet e Kosovës që të paracjesin të gjitha dëshmit lidrë me incidentin. Serbi si kërkohet që të bashkëpunoj plotësisht me etime dhe të silë para drejtsis, personat përgjegjës që ndodhe në Serbi në përputhje me ligjin, përfshire dhe ekstradimin e Kosovë Lidur me këtë njërë, të doja të citoja edhe autorin dhe njësë mëtarin e kësaj rezolute. Tonino Pikula, i cili ka dekleruar pas votimit se sulmi terrorist, është një pikthese e pa precedent në periudën e pas luftës dhe kërkon një reagim serios politik, si për shembul masat e shënjistruara kundër autorve që destabilizojnë veriun e Kosovës. Do të ndalemi duke këthyrë faqe në një tjetër deklarate cila ka ardhur vetëm sot, bëhet fjalë për deklaratën që ka dhëmë pikërish zëdhën si bashkimit e Europian për politikën e jashme dhe qështjen e siguris Peter Stano, i cili ka folur edhe njëherë për vizitën e pes dërguarve të posachëm nga bashkimit e Europian dhe shtetet e bashkuarat të Amerikës në Kosovë dhe në Serbi. E ndjekim. Miroslav Lajqa, Gabriel Escobar dhe kshiltar për sigurit të president të Fransës, kancelari Gjerman dhe kryeministri të Italis, Emanuel Bon dhe Francesco Talo, do të zhvillojnë bisedime me kryeministrin e Kosovës. Me pritëshmërit e qarta se të dyja pale do të vazhdojnë procesin e normalizimi të mardhonive dhe do të zbatojnë detyrimet e tyre, pavones dhe pakushte. Ndërsa në Serbi duke që se lista serbe ka filuar të kërkoj zgjedit e reja për të rifituar pozitat që kishte para se ti avullonte me vendimin për të larguar nga institucionet e Kosovës, por politikanët serb të Kosovës që janë në opozit me këtë parti që është më e madhja e serbve në Kosovë, thonë se tashmë kjo list ka humbur legitimitetin të populli që më tonë ti përfajsoj. Ndjekim në këtë moment e një citim të shkurëtër të Aleksandr Jablanovic. Deklarimi i listës së serbës është gati për zgjedhje është shenjë se janë të dëshpëruar dhe se nuk kanë axhendë dhe qëllim të qartë politik. Lufta e tyre politike ka për qëllim ekskluzivisht fitimin e pozitave dhe shfrytëzimin e mjeteve buxhetore të Kosovës pa kontroll dhe përgjegjësi. Nuk jam i sigurt se e kanë dëgjuar presidentin Vučić, në çdo gjë dhe jam i sigurt se disa vendime i kanë marrë në mënyrë të pavarur pa Vučićin. Me që se disa nga ato vendime i shkaktuan drejt për drejt Beogradi dhe qeverisë së Serbisë dëmën në politikën ndaj Kosovës. Ndryshe nga Jablanoviç, Mendon Rada Trajkoviç, këshiltare e Ministrit për Komunitetet dhe Këthim, Nenad Rashic, i cilin e një prononcim për Associated Press ka thënë se lista serbe nuk merë vendime vetë. Vucic i plotëson kërkesat e të dërguarit special të shteteve të bashkurat Amerikës për Balkani për ndimor Gabriel Escobar, i cili kërkoj reduktimin e ushtëri serbe rrëth kufirit të Serbiz dhe Kosovës dhe pjesmarin e pakushtëzuar të serve të veriut në zjedhja. Në tani tek një insert i cili flet për aktualitetin në Serbi si e kanë përjetuar Serbët të e Kosovës tër këtë situatë. Por si po e shojnë Serbët të e Kosovës tër këtë situatë, ishë Ministri Shqeverisë të Kosovës të Serbët u bëjfasuar nga njajet në Bansk, duke shtuar se që një vit këtu për përjetu momente shumë të vështire dhe dramatike, për të cilat këfori që e e Kosovës dhe lista sirbe janë për për gjegjese, pa dhe për të përgjegjese, pa aftësia dhe mëzga dishmëria e tyre për kompromis, i vëtë të gjithë që e tarët në vëri në rëzik të drejt për drejt të konfliktit të mundshëm, ja blanovi shtoj se sirbet e vëri usja në gjindje të vendosin për fatën e tyre, dhe në rëthanat të tila jemi edhe jashtë rrides e informacioneve të rëndësishme, që kanë të bëjnë drejt me ne dhe tona, ajo që duhet të nërshetësën e si popullë shritja dukshme nacionalismin dhe palen sërbe dhe shqiptare, që është pasu e drejt për drejt e disa veprimeve të gabora, si dhe mesajëve që shumise e politikanëme dërgojnë për të përfituar nga momentit dhe për të marë simpatin e qytetarë dhe mënyrë më të letë, Ndërshë të trekobisht, ta se sërbët e verjut si besinat qeverisë e Kosovës, për asëset e Serbis, mirë po të kjo e fundit situata është më komplekse. Trekobisht të regojë se në zgjitit e reja në veri do të marrë pjesë me një list, dhe risa zbulje dhe sloganin e saj, sigurisht që do të ketë një list që do të shpigoj atyre se ardhme atyre në Kosovë dhe bashkëpunimi me Prishtinën, sigurisht që varen nga lidja e veçan me Beogradin, që është përëntimi e Skobarë si dhe kushti Macron për liberalizimin e vizëve, kjo do të ishte fushata ime, për një Kosovë multietnik e thajo. Lidru me situatën e tensionuar midis Kosovës dhe Serbis, shpesher kërë Ministri Rama ka folur në mënyrë diplomatike. Në gjatë gjithë kësa jave ka pasur prononcime, por a i që ka spikatur, ka qënë pikërisht ajo që Rama ka thënë se plani franco gjermane e qliron Kosovën përfundimisht nga Serbia. Ndjekim një material të shkurëtër. Plani, plani franco Frani... gjerman është ideal për Kosovën në aspektin e pragmatizmit politik, se nëse ideal është që Serbia të dërzojë të shtrijet për tokë të gërgoj falje të paguajt dëmshpërblimet e tjere tjere, Kjo është ideale, por në një botë që nuk eksiston. Në botë në reale, plani Franco-Gjerman është dhe koa është ideale që Kosova të shlirohet përfundimisht nga Serbia dhe të formësoj subjektivitetin e vetë tërkomtarë. është shumë e thjeshtë kjo dhe shqetsimi do radicalizohet ose jo në Serbi, këtë le të zgjidhin me Serbin ata dhe ta zgjidhë Serbia ma ta. Shqetsimi që duhet këtë Kosova është që topin mos të ambajt e zona e vetë duke luaj të nëmbrojt i gjithë kohës dhe bastaj duke u përpjekur të përfitoj nga marësit e Serbis, po do marë topin dhe të heq nga gjysën fusha e vetë dhe të thot ne i bëm dhe tona. Dhe në fund të kësaj analiste, do doja të ndishtnit në këto moment e pikërish deputetin Gjermarn të Parlamentit Europian në një citim të ti, i cili ka thënë se rezoluta e këti parlamenti identifikon Serbim për gjej për tensionin a i gjithashtu ka kërkuar heqen e masave ndaj Kosovës. Në rezolutë rezolut... vërtet ka shumë element me interesant dhe të rëndësishëm. Êshtë ndoshta rezoluta me efort dhe më vendimtari që Parlamenti Evropian ka pranuar në disa vite për këtë qështje. Identifikon qartë përgjësin serbe për përshkallëzimin e tensioneve. Më në fundë, Europa ka mbajtur një qëndrim konkret përsa i përket sulmit që ndodhi në veri të Kosovës, duket se situatat ashmë ka marrë edhe një prononcim zyrtar, le të shpresojmë që mardhënjet me disë Kosovës dhe Serbis do të shkojnë në tavolin dhe do të zgjithen diplomatikisht. Këto ishin zhvillimet më të fundit përsa i përket këtyre mardhënjeve. Unë i lëtë a në radhës nesër, pas i lupës së në të vësë i erdi fundi. Dere të herë